Allahu nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata të ndryshojnë vetët e tyre. Nga brenda skutave të unit të njeriut, gjendet mundësia për ndryshim. Ndaj dhe kush gëzon dikë, ati i takon gëzimi, e kush zemëron dikë, në të vërtet, ati i takon zemërimi. Kush përpiqet për të mirën, e gjen atë, e kush ja hap portën së keqes, e takon atë. Lumturia i përket shpirtit, sepse ai është i lidhur me emocionet dhe ndjenjat. Andaj, nëse hedh vështrimin ka anët e ndritshme të jetës, do të gjesh ndryshimin tek vetja për mirë. E nëse shikon anët e errëta të jetës, do të vinë ndryshimi tek vetja, jo për mirë, por për keq. Ti do të jesh ai që do të jetosh i zemëruar. Gëzimi i hidhet shpirtit kur e mbushat të me shpresë, optimizëm. Kur në përmendjen tënde qarkullojnë mendime të bukura, pritje për të dalë nga e keqja, e pajtim me caktimin e Allahut. Kurse pikëllimi i vjen shpirtit kur e mbushat të me dëshpërime, zhgënjime, humbje të shpresave, dështime, mendime të liga, e me pritje ore çast se kur do të zbresin mbi kokën tënde belat dhe dhimbjet. Kush e ndryshon veten e tij nga të ligat, pendohet dhe shpreh keq ardhje për gabimet, i hapet atij një derë si kjo që vijon. Ata që luftuan për tek ne do t'i udhëzojmë për tek rrugët tona. E kur ata u shmangën nga e vërteta, Allahu i largoi zemrat e tyre. Kur'an. Kush shpreson se do t'i hidhet mbi sëmundjen e tij shërimi, mbi mëkatin e tij falja, atij vjen mëshira, përkujdesja dhe rahmeti i Allahut. E kush paraqet pesimizëm, duke pritur belat, atij një mend do t'i radhiten ato pal-pal. Profeti Muhammed, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, vizitoi një beduin që e kishin zënë ethet dhe mëshirshëm i tha atij: "S'është gjë, pastrim në dasht Allahu." Ndërsa beduini nuk e dëshiroi këtë fjalë me plot optimizëm, por ja ktheu profetit, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, duke i thënë: "Po, por se ethet e mia do të më dërgojnë tek varret." Pra, përderisa njeriu e dëshiron atë për veten e tij, ajo do t'i takoj ati. U burgosën dy poet, njëri optimist, ndërsa tjetri pesimist. Hodhën një shkrim ka dritaret e burgut. Optimisti pa yjet në qiell dhe qeshi, ndërsa pesimisti pa baltën dhe qau. Vërtet, nga thënjet e urta, më e çmuara e tyre është kjo: jeta jote ndërtohet nga ajo se si ndërtohen mendimet e tua brënda teje. Pra, jeta nuk është tjetër posa saj se a shfaq dashuri apo urrejtje ndaj saj. Allahu i njohu imtësisht zemrat e sahabëve, të cilët ishin të mbushura plot me iman, ndaj dhe hodhi mbi to qetësi, si edhe i njohu zemrat e hipokritëve, të cilët ishin të mbushura plot me sherr dhe mungesë serioziteti, ndaj dhe hodhi mbi to vuajtje, mbi vuajtjet që kishin. Ata që i bën zemrat e tyre minare, nga ku shpërthente drita e qiellit, kurse të tjerët ishin ata që i bën zemrat e tyre vare të vjetëruara. Atë që e kanë mbuluar të mirat dhe begatit, do të vazhdojnë të duken tek ai, ndërsa ai nuk i ndryshon ato duke shfaqur nga vetja e tij mohim ndaj tyre, e t'i kthej ato me mosmirnjohje.